për Maqedoninë e Veriut, Kosovën, Kosova është një nga partneret më të mirë. Kjo realizohet pa dogana, sipas CEFTA marrëveshjes dhe marrëveshjes së bashkëpunimit ekonomik. Në këtë shkëmbim ne po bëjmë edhe një suficit të madh në fitimin ton, ku Kosova është një nga partneret tonë të eksportit, shumë të rëndësishëm për vendin tonë. Kjo shkëmbim mes vete të Republikës Maqedonisë së Veriut dhe Kosovës në vitin 2020 ka qenë 355.7 milion dollar, dhe vetëm në tremujorin e partë të këti viti, ajo ka qenë 130.2 milion dollar. Dhe presim që këtë vit të kalojmë 400 milion dollar përgjësi mes dy vendeve. Këto numra që i përmenda e vendosin vendin tonë mes 5 shteteve të para që Kosova ka realizuar shkëmbim të tregtar, gjithë avancim me fqinjët, sjell stabilitet dhe prosperitet për të gjithë rajonin. Pikërisht për këtë, japim një mbështetje të rëndësishme dialogut mes Serbisë dhe Kosovës, të udhëhequr nga BE-ja, dhe do të mbështesim vendimet të cilat janë zgjedhjet të cilat janë të pranueshme për dy vendet, marrëveshje për normalizim, e cila do të përforcojë edhe bashkëpunimin ndërrajonal, stabilitetin dhe prosperitetin në të gjithë Ballkanin Perëndimor. Në këtë rast dua që të shpreh edhe mbështetjen tonë të sinqertë për liberalizimin e vizave për Kosovën me BE-n. Republika e Maqedonisë së Veriut është e gatshme që t'i ndajë bashkë me Kosovën të gjitha përvojat e veta me integrimin e NATO deri në antarësimin e fqinjëve tanë në të ardhmen në aliansën e njëjtë.